këshyë të dërë. Djema, duke qënë se kote fundit keni ardhur shumë në formë fizikisht, bicepsa, tricepsa, do ju qojmë në palestër. Do ju qojmë në palestër. Për para se ju qojmë palestër, sot publiku ka qënë shumë i mirë. Publiku i papam, bravo. Dhe brev, dhe brev! E, e, resi bjus, konstin me vërte, konstin me vërte. Doni me vërte, konstin, e shaka, e shumë morë, e doni bëllu morë. Një sekund. I dashur Ahmet. Një sekund. Ahmeti duhet të këti i pari. Kusë është jo goca ka kapë, do të mgjeti, gjeti, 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 kapë, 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 kapë. Mere, mere për dore, mere për dore, mere për dore. Atere, vëre, ma rëni me salëm. Atere, ju sugjerojnë të tërve, ti shikojmë këpucës. Jo, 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 një sekund, një sekund, një sekund. Afroje kamra, afroje kamra, si ato kur denoncon policia. Atere. Më pëqenj. Kjo vajza. Jo, mos iku, mos iku, mos iku. Po kjo vajza. Iku me ti motor, iku motra. U tram, do i thosha që një duart rrokitje për vajzën, po. Shumë shkert, edhe mos. Si mund të ta jo atje që mos ta shoh. Mirë, mirë, mirë. E djema, jemi në një palestër. Pozicionohuni si në një palestër. Tire, tre çuna, hop. Lale këtu. Filloni bëni pak stretching, pak nxemje. Lale. Lale, po çaj mish. Kena bëj çiksi shumë. E plago. Kena bëj çiksi shumë. Ej, po sa mu i ke që bë palestër? Kom je gjashtë. Dale. Mi sekond, mi sekond, mi sekond. Po, pa, kam një vit lale. Më vërtet? Po. Po ti lale, sa ke? Jo, s'kam, vetëm se vi kshu kam qejf me kap meshkujt nga. Po, po, po. Atëre, po na lën, nuk do jeni shtanga me mill krau. Nuk do jeni vetëm në palestër, a? Po lale me gjithmen, po më çat bluza, kjo çat. Ata bëjmë, ata bëjmë ushtrim me lale. Po, ata shohim mirë. Hajde një ushtrim. Gjullo me frym. E kape qikë, se s'kape që si... Po. Kuta që? Kape qikë të. O, ma. Shtriju ta veqë i kështangën, lale. Shtrije, ma. Shtriju më kështu. Shtangë mu? Po, fillo pra të shiu shtrime. A jam instruktori jotu. A ke arsot për ditë në parë? Zdi që të them. Po që ta dish. Fillo me shtangën. O, Gjullo. O, lale. A je i sigurt? Fillo. A ti po punon tricepsi? 8 orë aty, ha. O, Gjullo. Ka 50 shumë rëndu kem gëtoti. O, Gjullo. O, Gjullo. Lale, gjeto, lale! Lëshoj, lëshoj, o lale, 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 lale! O lale, lale, lale! Më bëgjë, më bëgjë! Djema, si stash ku të jeni vetëm palestër sot? Po? Po. Do vi një Barbie! Lit? Një Barbie? Barbie? Po, po, po. Ata po ju në kenin? Jo, jo, jo. Atere, Ermal dhe Juli, ju jeni dy instruktor shumë të apasionuar, por të veçantë në stilin të uaj. Gjendit je një rasti pa shpres. Ndërko, zonja dhe zotrin, vjen personi i katërt në palestër. Hape dera dhe ju na jo. Profesor, ajo po pici garën palestër. Ka mundësi të dalësh atje? Me ty do merrem tashi. Hello. Kam ardhur të forcohem pak në disa vende. Po sigurisht me të moshat ligë, sigurisht. Hop. Me ato takat do forcohen ju? Sa budala, po një femër e mirë i bën të gjitha në taka. Lali, për të fjegje që të gazë. Ermal dhe Juli thamë që jeni instruktor. Po, Lali. Oh, më falj! Atërë... Aurela dhe Genti, ju jeni përkatsisht në zënës si te. Ermali dhe Julit. Genti t'je me Julin, ndërko të Aurel do instruktoresh nga Ermali. Që Ermali ka këto, e? Po. Profesor, që të bëjmë? Fillon sfida. Êshtë sfida për publiku, do zgjedhim një... Personi që do të pësohet më shumë, do mbasi më shumë në peshë. Atje, gjeni, gjeni, po. Ushtrimin e parë nga qifti Juri dhe Zeneli. Hajde, gjeni. Good people, son. Hajde, gjeni. Po. Atjerë, po. Filon me këte veklen këtu. Filon, gjysore këtu. Po, që të bëjmë? Ma së përte frigoriferi. Okej. Jepi, që se morë. Desha të bije pak. Më vonë, më vonë. Më vonë, gjeni, avë gradualisht. O gëtë. Ky ishte ushtrimi i parë, të shojmë se çfarë ka përgatitur mamaqi Gaçe. Një sekondë, profesore. Jo, zije përpara. Zemra, a mi do të takohemi pastaj pimë një kafe? E... A?
Po mi edhe sufla që ham, s'ka problem. Okej. Mirë. Asa dhe të rodësh. Jo, mor burë. Mirë, mirë. Filo dhe karotat. Të keshë. Gjeqë. S'ke mërë dhe këshu. Profesor, qëfar do bëjmë tani se unë kam ardhur për palestër? E? Do, ha? Shumë, u. Buza, pëse t'ka i kështremët buza, mi këtë. Nuk ja u them të tjerëve se nuk para e vënë re, po. Pagova njërën aty në blok edhe ma shkësi ma bëri, pa hajtë ma... Po pse mi gosë i boni këto ke parukjeri mi gosë? Po shko mi gosë ke veterineri, ke veterineri! Shko mi ke veterineri si ti po buzët kafsh! E ke një gjush për jenë ti buzëviç? Qovaj... Qovaj njonë njerë. I ke kjo veterineri, thash me a bojit buzët kafsh farë. Mora këto, mora follow në noizit. Mi thash, si kuj du t'ja bosh buzët. Kur maroj, mdela jo, mdela që. Thash, ulli mi gosë durët, ulli. Kur ajo, nuk jem buzët, nuk jem durët. I kishtë buzët, sigur. Troshketër pasere, ha? Kalojmë të kushtrimi nëmër 2 i qiftit. Barove! Lera të veklen, se u lodhe, lera të veklen. Sfida vazhdojnë e asper. Ajde, kalojmë të një ushtim tjetër. Ishë, s'ka gjo, o fillimi, o fillimi. Ishë, s'ka gjo, dilë tuk. Po. Pipa ty. Qivë të shi? Po. Atyre, me kujdes gën. Me kujdes, koma e djath për para, oba. E majta mraba. Se kur është djatha para, si do ri e majta. Mraba për pra, gëmor. Qa ke ishi flet? He? Du t'bi, o profesor, du t'bi. Ej, zot, mori kitarë, nothing else matters, direk. Nuk do bisht direk, prit. Koma djatë para, thash. Po. E të mrapa, pra. Ave dhe bëjmë të tebe, prit. Profesor, për qa shërben kjo? Kjo shërben për këtë pjesën e musurit tu. Shiko. Profesor, po duha bini që punë. Po, do bisht, shiko. Ej, e ki pa djallin e karates? What a touch! Touch! Dhe kote, gamore shaj! What a touch! E, jo, what a touch, what a touch! Gjusore, 300 kore me tjetër, oba? Okej, këj ishte ushtrimi i dytë, sfida është bërë ashpër, të shojmë se qëfar ka përgatitur Ermani me Aurelën në sfidën e tyre. Në gëtë, do bëjmë qik stretching. Jetu, jetu. Jetu. Ullish? Qomër kjo ullje e këshumi gëtë, në gëtë. Profesor, po kam pagu 6.000 euro të është, t'i lutem. Qyqë, po pëse mi qoni legët në hale, mi gotë të i qoni legët në hale. Në profesor, në ta në në. Po gëtë, po ty qko ka ullja 1.000 euro, mi gëtë? E, profesor, që ti bësh? Ullëmi, ullëm nërmal. Ullëm nërmal, po si? Ullëmi nërmal. Si? Shohemi vetën. Ullëm, shohë. Jo, profesor, se m'plasin. Ti pas ke problem shumë më me gotë. Si e putin kom? Kjo ishte sfida nëmër 3. Gaqe mama që bën stretching. Kalojmë të qifti tjetër. Profesor, urdo, atje, gjenti, gati, ullove, ullove. Ashtë pjesa e parë, hajde, tjetër, ushtrimi tjetër. Po, profesor. Profesor, duhet bi nga peshë. Po, po. Atje, rje këtu, shiko. Po. Këmbët janë në një vi paralele, me gjësin e shpatullave. Po. Edhe jemi këtu, opa. Pap. Po, për qa shërben kjo, profesor? Kjo shërben për lëvizin këtu, tërheqin, ka tërheqin. Kështojmë? Tre qërë i kore. Tre qërë i kore. Super. Super. Shiko, shëqërojnë me frimarje. Ha! Ha! Okej. Djeta Zeneli, sa për kërër ushtrimin e radhës. Mama që gachet në sfit. Qa sfit në s'kena bojë, asë i ushtrimin e gëmë të humë, të të ullë. O, gëtë, ka rra breket, bëgët, që e rëzë. O, profesor, tani! Klute!
lutem se edhe ca tjeri kam lëng shtu. Lutem shumë, okej? Okay? Oh, okay, e kam parë në televizor këtë, është për këto. Ti forcon. E di sa më them? A shumë, ha? A besoj? Apo s'kam kafe cigare e gjithë ditën? I gjë. Një sekund, profesor, se duat shikoj pak buzët. Shifëm i pjeshen, shifëm. Si pas ka një formë si frëngjollë. Profesor Juli, urdo. Sa të vazhdoj unë këtu? Ja, maro, maro. Po, vi, po. Je mirë. Se jo për gjë, po se do të shkojmë një partë. Ta që kemi një ushtrim, a komë më të vështirë. Po. Je dreshu? Po. Edhe tak me shikim të shi. Po. Shkon shikimi, shive. Opa, shi si vjen shikimi. Opa, shive, shive. Shik këtu, këtu, këtu. Shkon shikimi. Opa, këtu, shive. Vjen shikimi. Basi ka ke bërë 10 herë këte, jemi këte. Shive, jemi këte. Shiko, unda i tu, të unda, kujdes, të unda, të unda. Ashtë për këto muskët e undës tu. Sa po duhet fort, duhet bimor për. A do të doni t'ju amostroj? Ermal, a mund vish pak lutem? Një sekond, kesh e pastë. Je mrekullueshme. Është këtu. Demonstroj pak studentit tim atë pjesën e fundit. A, këtu. Po. Po. Opa, kujdes. Çuan? Pra dy anë të tunelit. Mirë. Ja, fal, një sekond, një sekond. Po, mos dimo ku të shkoj. Ja, ke treguar të punën. Po profesor. Ja tregoj, ja tregoj. Bukur. Kaloj. Kalojmë të sfida e radhës, Ermal. Arë momenti i aksionit, duhet të bëni pak stretching me vajzën. Çfarë bëjmë mërë... Tu, mërë profesorin, tu, tu. Ma... Ngeja të brek të shqit, mësa leje të shqit. O, profesor, ma, ma hiq pak, po temë se më ka ngec. Pa, ha, mi gotë, smit. Nga poshtë ka ljatë. U, një sekund se... Një sekund se unë kam veshje tjetër për këta. Mhm, kujtes. Prit një sekond, profesor, se kam veshje tjetër për të. Një mojë mërë dreqë. Aha, mi gëtë, aha, më dhe gjemë, aha, më dhe zotë. Oh, sa të më dhe e mi ka bërë. Qështë, si a dini me qupa. Qështë. Më gëtë, kujtës, mi gëtë. Mëtë, jo. Një sekund, mi. Më. Të që kanë si ka fjallë kryshtë të kanë atjeres. Jo, se unë edhe në dushë kem e veshje të ndryshme. Fap. E gëtë, e sigur që s'ka piskua si gjotit? Këtu, këtu! Vajzdo, mi gëtë! O presor kam ngecë! O ino, anë e bitonë, për se ngecë një. Ku ta lemo? Vejo, vejo, ty se rëgullem pasaj! Ja, kështu. Oh, kam gjecë! O, ullim i se ka nërë... Kam të gjecë i mërja. O, ullim i prekë komët, mo! Maj, kja maj komët së si djetë, va. Shumë mjerë, bo. E... Nuk e di si është puna me juve, po... Aurela, të jipi një dëshire madhe për të bërë këngëtare. Po ti falë, O, opresor! Po ullëm i gotë, ullëm! E di si ullëm unë! Na, di se ke i këshu këtu... Ja, hop, ullërodhe i qika... Jo se... E do thosha që e di si ullëm unë! Kemi, ha... Ullëm në qofë se këndoj... Këndoj... Qyqa, më fali si... No, kjo! Unë presor, kam aspiratat më dheja për të bërë këngëtare. A, shtu presor, e? Kam aspirata, se kam shumë talents. O, ti që talents? Kam shumë talents. O, të me që e këngëtare tje? E! I e këngëtare tje? E, kam shumë talents. Allo! A, që më bojnë më këto? Gjeto, vajti ku! A, të vazhdoj me këto? O, që më bojnë më këto? Gjeto, vajti ku! O, që më bojnë më këto? Bo, shisha e kizër? Presors? Qëfar ka, presors? Një ku që jemi. Hajt. Profesor, po, ta vazhdoj këtë? Jo, po se vazhdoj, më marrë i shtërvitja, s'ka mos. E, të mërë! Hajte, si qeka, lëbë ka zënë! Një, e të zënë, një sekundë, profesor, se... Ri, mos priti, se nuk është për ty. Kam qënë qakiz në gojë, një sekundë. Një! A ta rrujnë e i gotë atë?
Atëherë un kam bërë dhe videoclips, po tani do t'i them. Çfarë bën? Çfarë bën? Kam bërë një videoclips. Video çfarë? Videoclips. Ah, videoclips. Kam bërë videoclip. Po, një sekond njerëz se un do të këndoj një këngë anglisht, pastaj do të rregoj atë me videoclipsin. You're here, there's nothing to fear, and I know that my heart will go on. Kam për Eminemin. Oh, oh, Eminem, pse më le, pse më le. Ups, ups. Ditë përja. Ha? Mirë, mirë. A dojë qikë gjithë. Zoja dhe zotrin Aurelia Gatshe. Një super duar për vitje. Për divën, divën e muzikës shqiptare. Ishi Aurelia Vash, që më ndohet Aurelia? Kujdes se ke shkuar 50.000 euro ke harxuar. Cili çik do ta urrej? Se kush më pas ka punë këtu? Mirë, Aurela, dil dil në temë, Aurela, dil në temë. Iku, ja, ja 3.000 euro produksioni. Silikon, iku silikoni parë. Mirë, është Aurela Gatshën. Është edhe me pakën. Një super performancë. Okej, okay, jo të gjitha. Erman kontrolloi ikën gjitha. Jo. Nuk mund ta kontrolloj më. Mirë, që ta dinë gjithë, besoj e dinë, Aurela ka bërë një gocë shumë të bukur, Grace kur të rritesh. Shifet të vitin të përshëndesin gjithë. Atere, i kemi përgatitur një surprizë Aurelës. Do të ndojmë një këngë të sajën. Oh. Erma, kena një... Jo, kam i gjithë që, disha me ti, ti këshu shkon edhe në palestra, apo jo? Me taka, këshu. Normalisht, unë jam një tip shumë sportiv. Por me taka nuk e kam provuar ndonjë herë në fakt. Shkoj, po edhe mund të shkoj. Një femër e mirë i bën gjithan taka. Vërtet. A më mos e fut kohën. Do ta provoj. E kjo gjiza që ka pa pamë. Ta provoj. Hajde më. Okej, kush me bas që kush me bas që Aurela nuk bën dot asnjë pompë në taka. Pompa? Emi taka? Emi pompa me taka. Do i sfit. Kush është me mua? Kush është me mua? Okej. Një svitë sa po ua, të shojmë, publiku me ovacione, të shojmë, ova. Të shojmë nëse do realizoj Aurela, pompa me taka, dhe tjerë mërë mama, që dhe tjerë. Me taka dhe tjerë. Të shojmë, gati filloj numërimi. Një, dy, tre, filloj. Një, dy Aurela, wow, tre, katër, tjerë, jash, wow, shtatë, erë mërë mama që, tjerë, në, i kërë mërë. Fiton Aurelia Gatshe! Atëherë, përgjithsisht sa kemi pasur të ftuar shumë të mirë, po Aurelia i plotëson të gjitha kuset për të qenë një super e ftuar. Wow. Një duar trofile të fundit, energjia pa parë, fuqi dhe mbi gjitha një